Matina, kjo është një temë mjaft interesante dhe sigurisht tashmë e dim që kemi hyrë në një sezon verë të nxehtë dhe si duhet të ushqehemi është pyetja ime pasi kemi kaluar një dimër me festa edhe me plot ushqime. Po, patjetër. Dhe tani është periudha që ne kemi më shumë fluks sepse njerëzit kërkojnë që të dobësohen, të shkojnë ato format perfekte përpara plazhit. Në fakt nga ana metabolike tani ka një ulje të metabolizmit. Në dimër ka një 10% më të lartë të kalorive që na harxojmë në qetësi. Tani në verë, metabolizmi ullet e përpasoj, ne duhet ta përkthim këtë dhe në ullet kalorive ditore. Pra ne duhet të ham relativisht pak më lehtëshëm, krasmisht me dimrin. Më pak yndyrna, më pak karbohidrate, ndoshta të rrisim pak sasinë e perimeve dhe sallatave të frutave, pse jo dhe të proteinit, dhe të paksojmë burimet më kalorike, si që mund të jenë ushqimet që konsumojmë në dimër. E qartë, Matina, në qoftë se do ta nisnim mëngjesin, le të themi me një lëng frutash, çfarë do na sugjeroje? Në përgjithësi, unë gjithmonë sugjeroj konsumimin e smoothie, pra që të qirohem pak më nga dalë shiqernat në gjak, sepse në momentin kur janë si lëng, pra kur ne kemi larguar fibrat, rritja e shiqerit në gjak dhe tjetë më e lartë. Gjithmonë, unë sugjeroj